është fajim. Është fajim ky. Nëse ju s'keni sy për grua, më fal pak ta pastroj pak këtu. Një grua që thot tope, ça pret? Një grua që thot gore. Koktope? Ça pret? Koktope po. Ça pret? Po Valbona gore, se mbyllet goja. Valbona është gore, ti je koktope. Asnjëri s'është gore në këtë shtëpi. Asnjëri. Po ishte gore, është ajo që e nxjerr nga goja. Ti je koktope. Ajo që e nxjerr nga goja. Është vetëm ajo që e nxjerr nga goja. Nuk hyn fare logjikës së trurit. Je gruaja e epiteteve, kështu që mos u çudi. Se çfarë do bësh? Çfarë do bësh? Është histori e prindërve të mi. Çfarë do bësh? Çfarë do bësh? Çfarë do bësh? Mbyllë, thua emrin tim edhe kaq. Moj çfarë do bësh po të? Ose mos më rrit fare me emër. Çfarë do më bësh? Mos më rrit me emër. Çfarë do më bësh? Çfarë do më bësh? Asnjë gjë, unë thjesht do të flas. Lori, se unë kaq frazat që kërkojnë falje dhe nuk t'janë thënë më, mos i përsërit më. Që të bullizohet, që e ke bullizuar atë kohën, Jo. Shko kërkohet e vllai i madh nëse ka ndodhur. E ke bullizuar për Greda. E pra, po, okej, goca babaj do të them. Nuk të them fare asnjëherë. Të lutem hiqe se un kam kjo ishte kala. Po, shikoj, jo, nuk presion të bëj gjëra. Çka kjo punë? Mbaroj dhe të bësh një. Jo, zemra, nuk bëhet kjo gjëja. Jo të mbaroj dhe bëj. Edhe pasaj ku të mbledh të Jo, zemër, jo kështu. Jo kështu shpirt. Goca Nandit, mos ki merak. Po unë po e bëj një punë, mos ta bëj dhe tërë, të lutem. Goca babajt, them unë, mos ki merak. Unë Goca babaj, se çfarë ka goca babaj? Sa përmend emri fare. Çfarë ka goca babaj? Emri tënd nuk e kam deformuar. Çfarë do me thënë me goca babaj? Sa do jam zën. Çfarë do me thënë me goca babaj? Çfarë do me thënë? Çlyp babaj. Lëm pa emër. S'ma ka vënë babaj emrin. Ti s'ma ka vënë babaj çfarë? Babaj çfarë moj gojdyr? Moj gojdyr. Që çfarë babaj? Ti më lë mua pa emër. Më lë pa emër. Greda. Dakor. Greda. Goca Nandit. Kujdes me Nandit. Kujdes me Nandit. Mos e përmend Nandit se unë po të përmend ka vdekur. Mos e përmend se ka vdekur. Mos e përmend. Njerëzit e vdekur mos i përmend. Nuk më plas fare. Nuk e bën me historinë e tyre, mos ma shkel. Nandin e vdekur mos